Luis Eli flet për borxhet e tij për herë të parë dhe tregon se kanë qenë shumë pak dhe i ka lërë shumë shpejt. Të gjithë kanë patur momente të vështira në jetën e tyre, një ndër to është dhe Luis Eli, i cili ka treguar se ka patur momente jo shumë të mira në jetën e tij, madje ka treguar se jo vetëm që ka patur probleme shëndetësore, financiare, probleme të tipit që nuk ka ditur të mbajë një shtëpi apo një punë ose nuk ka arritur të menaxhojë shumë gjëra së bashku dhe jeta nuk e ka përqafuar aq sa po e përqafon tani. Prandaj e ka treguar se ka patur edhe nga këto momente shumë të vështira, por që ja ka dalë dhe kanë arritur ta bëjnë atë më të fortë dhe atë njeriu që është sot.